të vishë të ku në heshtje dhe me besim të të marrësh forcë. Ti ke nevojë për një re heshtje e rreteje që të mund të shosh për para gjëra që nuk i ke para akoma. Nga që asë mua nuk me ke para akoma, nuk duhet të lejosh që ndjenjat të kontrollojnë mendjen. Mallkimi i ditës së sotme është stimulimi tepër i ndjenjës, përmes së cilit ndërgjegja njerëzore bllokohet kundrejt botës që nuk shihet. Bota që shihet pasuron lavdin time për ata që kanë sy e shohin dhe për ata që kanë vesh e dëgjojnë. Kur ti kalon kohë vetëm me mua, ke shfrytëzuar mundësinë më të mirë për të pasur sy që vërtet shohin dhe vesh që vërtet dëgjojnë. Qëllimi yt është të bëhesh i vetëdijshëm për gjëra që nuk shihen, edhe pse po jeton në botën e gjërave që shihen.